Zoti Preçi, përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Grupa në buxhet e llogaritur në 8 muajt e parë të vitit, sikurse e ndoqëm dhe nga materiali, ka mbërritur tashmë në 280 milion euro, ndërsa viti i kaluar u mbyll me një mosrealizim të ardhurash në 200 milion euro. Ju si do t'i komentoni këto shifra, zoti Preçi? Pikë parë do doja të bëja një korrigjim në komentin tuaj, sa i takon shkaqeve të krijimit të deficitit apo të problematikës me grumullimin e tardave tatimore për vitin që shkoi. Tërmeti 26 nëntorit ka pas një efekt minimal për të mos thënë të pandijshëm, për shkak se ka qenë në fund vitit dhe pjesa më e madhe e investimeve dhe shpenzimeve publike kanë qenë të kryera deri në atë kohë. Mendoj se borxhi duhet parë lidhur mësisht me mënyrën se si qeveriset ekonomia jonë shqiptare, pra këtë qeverisja është në thelb një shkak thelbësor, ndërkohë pastaj kjo është pleksur me efektet e tërmetit në vazhdimësi dhe efektet e pandemisë që vazhdojnë dhe sot e kësaj dite. Nëse flasim për tërmetin, për vitin në vijim, tashmë jemi muajin e nëntë, është e kuptueshme që ka pas një efekt të dukshëm, por për fat keq ngadalësia në absorbimin e fondeve për qeteshën, dakord që para 7 muajsh, ka bërë që jo vetëm të ketë efektet të sistemi arsimor puna me turën e tjerë, por ka bërë që të mos stimulohet sa duhet dhe konsumi, masi dihet që rritja e shpenzimeve të sektorit publik, qoftë investime, qoftë shpenzime operative, në kohë krize është një mekanizëm korrigjues për të nxitur konsumin tërësi dhe për fat keq konstatohet që në këtë paksim të tardhëve në krahasim me një vit më parë me 200 ca milion euro, është e kuptueshme që ka dhënë efekt rënja e konsumit, po kështu dhe përkesimi i eksporteve. Në të njëjtën kohë duhet pranuar që kjo situatë ka çuar në një rritje të papunësisë dhe thellim polarizimit shoqëror. Mos harrojmë që në 70.000 apo 100.000 familje formale dhe informale që kanë individ që kanë humbur vendet e tyre të punës, u takojnë shtresave dhe grupeve shoqërore me pagat më të ulta, gjë që ka ndryshuar dhe strukturën e pagave sipas raportimeve më të fundit të Ministrisë Financave dhe Institutit Sigurimeve Shoqërore. Çka do thotë që kjo situatë është një situatë e pritshme, është një situatë e rëndë dhe kërkon politika efikase. Nuk kërkon më propagandë dhe filma tridimensional, por kërkon pikërisht marrë të masave që fokusohen tek prodhimi vendas, tek nëzitja eksporteve dhe një kosisht të një komunikim më mirë i qeverisë me komunitetin e biznesit. Të mos harrojmë që dhe paketat e ndimes për që të vargjuan jo pak lek nga bugjeti, kanë shërbyrë më shumë si një kompensator shoqëror, pra kanë qenë një loj ndime, një loj lëmoshe, dhe pak ose as pak kanë ndikuar tek biznesi, në një kohë që në shumicën e vendeve të botës, pjesa ndimes, pjesa e kompensatorit ka blejt për të nxitë konsumin, kurse thelbësore ka qenë dhe mbetet nxitja e biznesit për të ruajtur vendet e punës dhe për të hapur vendet të reja pune. Po, zoti Preçi, nisur nga kjo situatë ekonomike që ju përshkruat, a ka gjasa që të kemi një rimëkëmbje të shpejtë ekonomike edhe në kushtet kur jemi në efektin e pandemisë COVID-19? Për gjykuar mbi shpejtësinë e rimëkëmbjes në bas kësaj krize të mërshme, duhet të thënë, mendoj se duhet parë nëse qeveria a e konsideron të vërtet shëndetin e popullsisë dhe rimëkëmbjen ekonomike si përparësitë politikave të saj, nëse komunikon hapur në mënyrë transparente dhe miqësore me komunitetin e biznesit, dhe njëkohësisht çfarë politika është racionale ndiqen nga vendet e tjera. Për fat keq, duhet të thënë që qeveria është futur në ethet e fushatës zgjedhjeve të vitit 2021, nuk trajton akoma si një përparësi dhe për fat keq shpenzimet në sektorin e shëndetësisë kanë mësuar një rënje relative nga fillimi i vitit, edhe pse po ta shohësh, domethënë 4% të GDP-s që është ofruar si mbështetje për këtë sektor është një sasi e konsiderueshme
fondesh publike, dhe një të nko nuk ka një fokusim sa duhet në çështjet e ekonomisë sonë kombëtare. Mungojnë politikat për cilat ka pas kot mjaftueshme, të cilat do të nxisnin prodhimin venës. Të jemi më konkret, nëse nuk do të punojmë çdo metër katror të tokës bujësore, nëse nuk do të nxisim shtimin e kafshëve prodhuese, nëse nuk do të nxisim shtimin e prodhimit venës në fuqisë eksportuese të ekonomisë sonë kombëtare, dalja nga kriza do tjetë kushtueshme gjatë e tjerë. Në të njëjtën kohë, mbështetja e biznesit, sidomos atij që çel vende pune, duhet sipas mendimit tim, duhet parë me përparësi. Unë nuk mendoj se vendi zhvillohet duke vazhduar me tunele për cilat mungojnë studimet e fizibilitetit apo studimet që ekzistojnë nuk justifikojnë investimet tilla, as më tepër në formën e partneritetit publik-privat. Dhe në këto kushte, rifokusimi apo riorientimi i politikave shtetërore drejt prodhimit vendas, që qelë vende pune, që mënë vendet e punës ekzistuese, që nxit konsumin, duhet parë me përparësi. Për fat keq kjo nuk po ndodh. Në një kohë që vendet e tjera të botës kanë ndërmarrë, duke përfshirë të Kosovën, kanë ndërmarrë plane ambicioze sa i takon rinkëmes ekonomike dhe domosdoshmërisë së ruajtjes së vendeve ekzistuese të punës dhe çeljes së vendeve të reja të punës. Ju falenderoj zoti Preçi për intervistën dhe argumentet tuaja. Gjithë mirat. Ju falenderoj gjithashtu.